Përshëndetje të nderuar shikues radio-televizionit të Kosovës. Sot në kuadër të emisionit Medika do të diskutojmë për një temë goxha problematike, pra për kancerin e gjinit, ku do të flasim me mjek ekspert të fushës rreth diagnostikimit, trajtimit dhe shërimit. Në botën e sotme, kanceri i gjinit është një sfidë e madhe shëndetësore për shoqërinë tonë. Për të kuptuar më shumë dhe për të adresuar këtë sfidë në mënyrë efektive, është e rëndësishme të hedhim dritë mbi përpjekjet dhe përvojën e një ekipi të specializuar, të përbërë nga mjek radiolog, kirurg, patolog dhe onkolog. Mjeku radiolog është piknisje e zbulimit të hershëm të kancerit të gjirit. Me ekspertizën e tij në mjeksinë diagnostike, ai përdor teknologji më të fundit për të identifikuar ndryshimet në strukturën e gjirit që mund të tregojë për praninë e një tumori. Faktori kyç është vetë pacientja, vetë femra që të bëj kontrollime të rregullta, të vetë kontrollohet mbi moshën 20 vjeçare, në ditën e 10 të ciklit të bëj palpime e në momentin kur vren diçka, atër të lajmërohet te mjeku. Te mjeku ose drejt për drejt radiologu për të bërë një ultratingull nëse është në moshën 40 vjeçare ose në 45, po dhe parim po livret poshtë edhe pragu i poshtë mi diagnostikimit me mamografi, e ato gratë që janë pi moshën 20-25 vjeçare mund të bëjnë edhe mamografin si bazike, si metode parë për diagnostikimin ose vlerësimin e gjendjes së gjive. Diagnostikimi bëhet me vlerësimin e gjendjes së brendshme të gjiut, dhe ndryshimet që mund të ndodhin aty në gjendër ose në strukturat e brendshme gjypore, dhe ultratingulli është metoda e parë më e thjeshtë, e cila është jo ionizuese, do të thënë nuk është e dëmshme dhe bën vlerësimin e ndryshimeve me mundësi të shë edhe ato milimetrike. Derisa mamografia është superiore në vlerësimin e mikrokalcifikateve dhe ndryshimeve që mund të ndodhe në gjitë, të pasqyruara si hizime, të ndryshme me karakteristikat që anojnë ka proceset malinje, por edhe mund të diagnostikojnë ato që janë benigne. Pra, radiologu i përdor këto dy metoda si testet e para për diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjitë. Doktor, kur referohet një pacient për mamografime, që e dim që jo gjithkush mundet kur të doj të bëj një mamografi? Në parim ekzistojnë screeningjet të cilat i përcaktojnë principet e punës dhe ai pragu më i ulët ka zbrit në rreth 40 vite, për para ka qenë 45, ku gratë mbi 45 vite duhet të bëj një kontrol me mamografi të shiqojnë gjendjen e gjimit të tyre dhe të vrejnë nëse ka ndo një proces të zinët herët në mënyrë që të trajtohet, operohet dhe shpëtohet jeta e pacientës. Mamografit e regullta përveç screeningut mund të bëhen mbi moshën 25 veqare, një herë ose çdo 2 vite të bëj mamografin në mënyrë që të vlerësoj gjendjen e saj, natyrisht po flasim për pacientët të cilët nuk kanë në anamnezë familjarë të cilët kanë qenë të sëmurë nga kanceri i gjiut, pra janë negative për nga trashëgëmia, dërsa ato që janë me trashëgimi pozitive kanë një antar të familjes, ato duhet të kontrollohen edhe më herët, fillimisht me ultratingull, edhe në rast indikacionit edhe të bëhet edhe mamografia edhe tek moshat më të reja se 40 vjetë, por që kanë indikacion absolut. Tu ka dallime për faktin se mamografia është metodë ionizuese, edhe pse me më së pak të energji, po prapë është i dëmshme dhe duhet kursyer indin gjendror, se indin gjendror në trup, kudo që tjetë, në ovare, në testisin, në gjandër tiroide, është indishëm ndaj rrezatimit e mbi të gjitha gjiu. Përdorimi i mamografisë, ultrazërit dhe imazheve MRI së bashku me shqyrtimin e historisë së pacientit bën që mjeku radiolog të jetë një antar kritik i ekipit në përpjekjen për zbuluar kancerin e gjirit në fazën e hershme. Njerëzit duhet të kuptojnë që në radiologji ekzistojnë metoda të ndryshme për vlerësimin e për vizualizimin e ndërtimit të brendshëm të trupit dhe ndryshimeve që ndodhin aty. Radiografit, do të thënë mamografit, përdorin rreze rentgen, duke kriju arhije gjatë kalimit në për organ, pra kalon për te organet edhe del në anën tjetër në film.
Dersa rezonanța magnetică este metoda mai avansuar ce există în imagerii, cu stimulohen me energii protonet e hidrogenit. Dhe ato pastaj këtë energji e lirojnë dhe trup, nga trupi dhe aparati ato i detekton dhe nga këto informata që merë, atëherë e pa një imazh, i cili është superior ndaj metoda tjera, por ka edhe mangësitë e saj. Kjo është bazë në fakt për të konstatuar që asnjë metodë nuk e zaventson metodën tjetër. Do të thënë, mamografi nuk e zaventson rezonanca, as rezonanca mamografin, po as ultratingun, por janë komplementare. Ato njëna tjetërën e plotësojnë në arritjen e një qëllimi, diagnostikimit të saktë të pacientit. Në anën tjetër, ne përdorim edhe termin algoritm. Algoritm është radhëritja e metodave diagnostike të cilat i bëjmë, dhe natyrisht fillon prej më thjesht të gjerit më kulminante që është rezonanca magnetike, se edhe çmimet dallojnë, investimi dallon, por edhe disponueshmëria e tyre. Domethënë nuk i kemi çdo kund. Mamografi ultratingull mund të pasë çdo kund. Mamografi tash ka në Shvicën e Kosovës, por rezonanca tash është në rritje edhe numrin tyre, kështu që disponueshmëria nuk është. Rezonanca magnetike është superiore në karakterizimin indoor të trupit dhe të ndryshimeve që ndodhin. Pra, ishte shumë më mirë strukturat. Mamografia nuk ishte strukturat aq mirë midalu, por mamografia është superiore ndaj rezonancës magnetike se ishte mikrokalcifikatet. Mikrokalcifikatet rezonanca nuk ishte. Kështu që mirë kishte qenë që mamografin ta bëjnë kur ta referoi radiologu. Atë radiologu e din a ka nevoj, a nuk ka nevoj, dhe e din momentin kur duhet të bërë, se nëse shkon direkt në mamografi, në rezonancë magnetike, pa tjetër që kemi u kthy në mamografi, se i vin informata mbi mikrokalcifikatet, mbi sene të tjera, të cilat nuk ishe rezonancë. Edhe rezonancë është metodë relativisht e shtrajt tek ne, për ndryshe në botë është shumë e shtrajt, edhe e pakapshme për çdo kënd, edhe nuk mundet miksy radhët. Në anën tjetër edhe ultratingulli është shumë informativ, mund të edhe intraoperativ të përdoret, edhe mund të përcjellësh procesin poritës më mirë ose jo, kështu që secila ka vendin e vet. Kirurgu është personi që drejton shtrirjen kirurgjikale për të hapur tumorin e gjirit dhe ndoshta indet e afërta të prekura nga kanceri. Me një uri të thellë anatomike dhe teknika kirurgjikale të specializuara, ai punon për të siguruar që operacioni të jetë sa më i suksesshëm dhe efektiv për pacientin. Shkrizi në rrasë të pacientët zakonisht din prej modalë specialistike, rrahe në rrani kujtësaris. Disa pacientët vjen të përbunur pakisht nga radiologët edhe nga pulmonologët, por në shkrizi në rrasë të vjen pacientë që direkt orientohen në modalë specialistike nga mjeku familjar. Në momentin kur vinë në modalë specialistike për rrasët që janë të dyshim, ta, në më njëherë mbajnë bëjmë biopsi në më njëherë shme, që është të këta pacientët zakonisht edhe nuk presin në rrasë, është një kornë vidot biopsi. Me këtë, në veç e marrën këtë copë dhe ose këtë indë të indë të gjirë dhe më lejë të rrëvejt për institutin e patologjisë ose një sesionit mërët kusit e pacientit. Në master certifikimin, që ose këtë rasa për mërët vjen këto pacientë cilët në kësivikon me karcinoma, atyre neve kemi listën e pritës, cilat i nështrot më një rralës, por du të kuptohet që gjdo kënë bot ka dhe listë pritës dhe neve kemi listë pritës, por për karcinom të gjirët neve kemi shtu një kujtës veçanë dhe listë e pritës shumë e vogullë. Cilat janë mundësit, doktor, për trajtimin e kancerit të gjirit? Në fazat e heshme është jala? Që ka mundësia për trajtimin e kancerit të gjirit në institucion të tonë, më të që është shumë e mirë, për se është një ekip shumë i mrekullueshëm dhe është mjafti specializuar për sidomos për trajtimin e kancerit të gjirit. Në Prishtinë bëjmë të sintinë e lodhën, cilë dhe të ndihemi ta një Ministrë të Ndësisë, ne jemi i kontakti me ta dhe besoj që këtë vit kemi më pajisë edhe me këtë metodë që kështë me qenë një metodë mjaftë kursyse për pacientet dhe nuk dhe kemi e kursen edhe kohën, në fakt njështë po e kursen edhe indin aksidar të pacientet që janë të prekëm me karcinom të gjirit. Pra syse ke metodë i identifikon vetëm njët limfatikë të cilat janë infiltruar dhe ne vetëm i ekstrepimin e tyre, duke mos e prekët indin e shnosh. Ka një avantaj shumë ma, pra syse pacientet më pastaj nuk ka nevoj të ndërshton në dryre kirurgjike në tërsi të indet aksidar, por edhe është arritur tjetër sepse pas komplikimet që ndodhin pas operacionit janë shumë të rrallat këto raste që me këtë metodë. Doktor, çfarë janë rekomandimet për ndjekjen dhe monitorimin e pacientëve pas përfundimit të trajtimit?
Și cu momentul që tek neve veç në ndërhyrja kirurgjike dhe ajo postoperative që është një gati rreth 1 muaj që zgjat operacionin për arsye se ka pacientë veç që janë kanë seroma të shpeshta që vijnë për më largu seroma, kjo është një normal, kjo është gjë që duhet normal të cilë pacient. Ne rreth 3 javë 5 javë veç jemi me pacientët. Me pastaj pacientët i orientojmë në klinikën onkologjisë ku po atë mandi onkologjik sipas procedurave standarde. Përveç kësaj, kirurgu luan një rol të rëndësishëm në planifikimin e trajtimit të mëtejshëm për pacientin duke bashkëpunuar ngushtë me mjekun onkolog dhe ekipin tjetër mjekësor. Në sesin e pacientëve kemi të ardhin atë, vetëm vatët që se shohin, po më varët prej asë stratifikimin që e vishë kemi marë, kemi hullumtu në fazët e hershme të këtë karcinomët e gjirit, në varët se qëfar fazë është pacientë, edhe metodë kirurgjike për një të zgjedhin për ta. Zakonisht metoda më vogla kirurgjike që bëjmë është kuadrantektomia, te ato raste kur kemi karcinoma dhe zakonisht do të ato raste që karcinoma gjithë është në faza kitë hershme ose në in situ. Pas të kur jam më të avancuar atëherë zgjidhet mund të bëhet mastektomia simplex, por kjo është pak më avancuar me raste të tjera kur vetëm duhet të intervenohet për arsye se gjiri mendohet se është kataluar në aksidar, atëherë bëhet edhe mastektomia radikale modifikuar, që do të thonë përveç heqjes gjirit bëhet edhe disekcioni i kompletimit aksidar. Unë prapë i them dhe të zetë mos të sunë dhe kanë cilët gjirit, një këta të cilët e punin këta është një punë që punat për çdo ditë, edhe është shumë e shpesht edhe një numër shumë i madh i pacientë që të adresohen klinikën tonë, jo vetëm këtu, po kemi raste që kemi edhe nga jashtë shtetit Kosovës. Unë them se është një ekip mjaft i specializuar dhe është shumë i përgatitur për gjërat e tjera. Si shtet, doktor, si Kosovë ku jemi, sepse kohëve të fundit pra kemi zëra që është rritur, kemi një rritje pra të pacientëve të prekur nga kanceri gjiri? Në të kësha me do dy gjëra që unë e shofë të trendin që është në rritje dhe këmë padrëve në vitet e kalume, por e në dy gjëra që më shumë të edhe e para është që nuk e dim cilë kushtë është të prej nga vijin këto rritje gjirit, por edhe një tjetër është që tani më gratë e Kosovës nuk e zipën martë i mjeku, edhe të më tonë vete gratë e reja dhe motë të më shumë a vijin pa nuk e zipën, dhe ndoshta kjo është një ashtu që edhe së të dhja e klasifikimi, dhe edhe dhja klasifikimi është shumë e hershëm. Edhe faktisht edhe shumë e shpeshtë, për para për shumë ka ndodhë që pacientët nuk i kanë vdekur, nuk i kanë ditë për shak se kanë pas trupin në mësme shumë të mjeku dhe gjratë e tila, tash nuk kemi gjratë e tila. Pacientët vinë shumë shpeshtë dhe nuk e zipën martë. Patologu është personi që analizon mostrat e marra gjatë biopsive të gjirit dhe operacioneve kirurgjikale për të konfirmuar diagnozën e kancerit të gjirit dhe për të vlerësuar karakteristikat e tumorit. Përvoja e tij në interpretimin e strukturës së qelizave dhe tipareve të kancerit është themelore për trajtimin dhe prognozën e pacientit. Njohurit e një patologu në fushën e patologjisë kontribuojnë në përcaktimin e planit të trajtimit dhe në vlerësimin e shkallës së përhapjes së kancerit të gjirit. Kur është fjala te diagnostikimi i kancerit të gjirit, ekzistojnë metoda të ndryshme diagnostike të cilat shpijnë deri tek diagnoza e kancerit të gjirit. Zakonisht fillon me një simptomatologji, zakonisht është një mas në njëje që pacientja e prek dhe pastaj ju drejtohet mjekut, mjekut familjar apo kirurgut torakal apo edhe shkojnë direkt të radiologu dhe ata me metodat e tyre të ekzaminimeve ose me metodat e tyre diagnostike ata e bëjnë ndërsimin atë ndryshimin e gji që mund të jetë i dyshemt. Dhe mirë po, me metodat klinike, me metodat kirurgjikale dhe me metodat radiologjike, zakonisht arrihet deri te diagnoza e dyshimt për karcinom, ose për kancer të gjirit. Kush është profesioni, kush është fusha e mjekësisë dhe kush është profesionisti i cili e vendos diagnozën definitive të kancerit të gjirit, këta janë patologët. Dhe diagnostikimi i kancerit të gjirit, diagnostikimi definitiv i kancerit të gjirit, bëhet me metodë histopatologjike. Metoda histopatologjike konsiston në ekzaminimin e mostrave, të cilat miren nga ose nga kirurgu, ose nga radiologu, dhe ato mostra indore, që janë zakonisht pjesë të indit të gjirit, pjesë të, dhe më thonë, aty ku dyshohet se mund të ketë tumor, ajo pjesë vjen tek ne në laborator, dhe ne pastaj me metoda tona histopatologjike, të ekzaminimit patologjik dhe histopatologjik, ne në fund i procedojmë deri në një
preparat mikroskopik dhe ne pastaj përmes ekzaminimit mikroskopik ne e vërtetojmë, e verifikojmë prezencën ose jo të kancerit të gjirit. Pra, metoda histopatologjike është metoda e cila në mënyrë definitive e jep diagnozën e kancerit, por jo vetëm atë, ajo i jep edhe parametra tjerë pastaj të cilat janë të rëndësishme për prognozën dhe për terapinë e pacientës. Do të thotë ne krahas përcaktimit të asaj se a është ndryshimi kancer apo nuk është, ne përcaktojmë tipin e kancerit, sepse ekzistojnë tipe të ndryshme të kancerit të gjirit, se cila me prognozë, me çështje ndryshme terapeutike, pra me implikime të ndryshme prognostike dhe terapeutike, e saktojmë tipin histologjik, e saktojmë gradën histologjike, pastaj në rastet kur kemi biopsit resektive ku praktikisht hiqet gjiri dhe njëjet limfatike aksilare, pasi që është konfirmuar diagnoza e kancerit të gjirit, ne prap e rie-examinojmë, dhe me thonë mostrën, dhe e vlerësojmë madhësin, dhe me thonë parametrat tjerë si që është madhësia e tumorit, pastaj e vlerësojmë edhe njëherë aspektin histologjik, se a është i një loj, apo ka tipet përzira, brenda aty, i përcaktojmë invazionin limfatik, invazionin vaskular, dhe gjithashtu e shojmë edhe statusin e nyjeve limfatike regionale, që cilat janë zakonisht nyjet limfatike nën sjetull, ose ne i themi nyjet limfatike aksilare. Dhe në nyjet limfatike së pari ne duhet të identifikojmë sa më shumë nyje që janë në atë mosër që ka orë nga ndërsjetula, të cilin e ka larguar kirurgu torakal, dhe ne i identifikojmë me metodat të ekzaminimit me sy, njëherë, që quhet ekzaminimi makroskopik, ku ne i identifikojmë në atë masë diamore, ne duhet i gjejmë nyjet limfatike, të identifikojmë ato dhe të procedojmë për ekzaminim të natyrshëm, dhe pastaj nga ato përfitojmë preparatet mikroskopike dhe ne të gjitha ato nyje, tani me metodë mikroskopike i shohim a janë të përfshira me metastazë apo jo. Në qoftë se janë të përfshira, duhet i përcaktojmë sa nyje janë të përfshira me metastazë. Dhe përfundimisht, pasi që të vlerësohet parametrat siç është madhësia e tumorit, numri i nyjeve limfatike pozitive, atëherë përcaktohet stadifikimi i kancerit, që dhe ne e bëjmë përmes nomenklaturës TNM, të tumor, në node, që fletë për nyjet limfatike, dhe M, apo metastaza, apo jo. Kjo është një sistem ndërkombëtar, dhe me thonë që aplikohen barë botën, globalisht, dhe me përcaktimin e stadit, me përcaktimin e stadit të tumorit, pra me përcaktimin e tipit histologjik, me përcaktimin e stadit të tumorit, dhe pastaj me përcaktimin edhe disa parametrave tjerë molekular, si që janë ekspresioni receptorve të estrogenit dhe progesteronit, ekspresioni i HER2 dhe vlerat ose indeksi proliferativ i qelizave tumorale. Ne me këto parametra të përcaktuara mendoj se jemi aspekti diagnostik është deri dikun është i përfunduar për pacientën dhe pacienta është e gatshme që të shkojë dhe të marrë konsultën e onkologut. Mjeku onkolog është personi që koordinon trajtimin e pacientit me kancer të gjirit duke përfshin terapinë radhës që përfshin kemioterapinë, radioterapinë dhe terapinë përcjellëse pas operative. Me një uri të gjëra në terapitë e disponueshme dhe efektet e tyre në pacient, mjeku onkolog punon për të siguruar një plan trajtimi të personalizuar për çdo individ. Përmes monitorimit të vazhdueshëm të pacientit dhe bashkëpunimit të ngushtë me ekipin tjetër mjekësor, mjeku onkolog përpiqet të siguroj që trajtimi të jetë sa më efektiv dhe i përshtatshëm. Kanceri i gjirit trajtohet në mënyrë multidisiplinare dhe nëse pacienti fillimisht lajmërohet te ne në klinikën onkologjisë pas një biopsie, ne në mënyrë ekipore vendosim se cila është forma më e mirë e mjekimit duke u bazuar në dhënat klinike dhe në karakteristikat histologjike të tumorit. Nëse sëmundja është lokalisht avancuar, ose është stadi 2 e sipër, ne rekomandojmë pacientit të filloj me mjekim neoadjuvant, pra një mjekim fillesar i cili qëllimin e ka ta zvogloj tumorin, dhe mundësisht ose klinikisht ose patologjikisht pasaj të shkatroj edhe tumorin, dhe tek atëherë pasaj të vazhdoj në procedura tjera kirurgjikale dhe në basa saj edhe në procedura tjera që është në to radioterapeutike apo tretman i më të tjeshëm i smundjes. Por, në klinikë të ne, njëherë në javë, ose dyherë në javë, ne zbashku me kirurg torakal, të cilët janë përgjegjës për pjesën operative, bëjmë kontrola dhe i
i paraqesim pacientet caktuar, numrin më të madh tyre dhe bashkarisht vendosim se cila është forma më mire mjekimit dhe e përzgjedhim në bazë atyre karakteristikave që veç i përmenda, pra në bazë të karakteristikave patologjike të tumorit dhe ekzaminimeve klinike se a bëhet fjalë për smundje të lokalizuar, smundje ku tumori është vetëm në gjithë është më i vogël se 2 cm apo tumori është më i madh se 2 cm dhe ka nevojë për mjekim fillestar neoadjuvant. Cilat, doktor, janë lojët e mjekimeve pranisin prej kemios dhe terapisat? Do, mjekimi bëhet standard, në Kosovë bëhet një sikur se në vendet tjera të rajonit, pra sikur se me guidelinesat ndërkombëtare edhe në Kosovë, dhe ne për fatë mirë jemi ndoshta duke bërë dhe një udhërfyes dhe një protokol kombëtar nacional i bazuar në protokollet ndërkombëtare. Dhe ne do të metodat e mjekimit në onkologji, për posa asaj kirurgjikale, ne mjekimin onkologjik e ndajmë në mjekimin me medikamente dhe me mjekimin me reze. Këto dy forma të mjekimit varen pra prej formës së smundjes dhe lokalizimit të saj. Zakonisht nëse bëhet fjalë për mjekimin me reze, i cili pason mjekimin terapeutik ose me barna, bëhet në fund të këtij mjekimi, nëse tumori ka kap ose ka përfshi nyjet limfatike aksilare ose nëse masia tumorit është mbi 5 cm, në mënyrë do të standardizuar bëjmë mjekimin e gjirit me rezatim, deri vonë kemi rezatu gjirin 5 javë dhe nëse ka qenë kuadrant ose një pjesë e gjirit e hekur edhe 6 javë, por sot edhe ne kemi figur sikur se në vendet tjera të bëjmë një rezatim më të shpejt, pra në një periudhë më të shkurt kohore, në dozë pak më të madhe, duke i dhënë kohë pacientit që sa më shpejt ta kryjë rezatimin dhe të vazhdoj pastaj jetën e tij të përditshme. Nëse është fjala për mjekimin medikamentos, ne kemi barna do të kimioterapinë klasike, të cilën e përzgjedhim pavarësisht prej stadit të smundjes, edhe e cila mund të jetë kombinuar me terapi të cakut apo terapi biologjike. Ne kemi dy ilaçe të cilët i përdorim si kombinim me këtë formë të mjekimit dhe terapinë zakonisht ne ordinojmë çdo 3 javë, fillimisht pra ciklet e para dhe pastaj trajtim javor, edhe pse kemi në disa raste ku smundja është më agresive dhe përdorim terapi 2 javore, çdo 2 javë për 8 javë dhe pastaj vazhdojmë me mjekim medikamentos, pra me barna citostatik dhe me barna biologjik. Për kras këtyre, në fund të këti mjekimi që është mjekimi intenziv onkologjik, nëse pacienti ose tumori është hormon pozitiv, ne trajtojmë edhe me terapi hormonale, të cilën e përdorim në rutinore çdo ditë të pato pacientët cilët kanë nevojë për marrjen e këtyre medikamenteve për një periudhë të gjatë kohore, pra spaku 5 deri në 10 vitet e ardhshme, duke përcjellur non-stop gjatë gjithë kohës do të ndryshime të cilat mund të shfaqen ose pasojat të cilat mund të jenë nga përdorimi këtyre barnave që përdoren një kohë gjatë, qofshin ato siç është bari tamoksifen apo inhibitorët aromatazës, siç është anastrazol, letrozol dhe kështu me radhë. Pra gjitha format e medikamenteve të cilat përdoren në mjekimin e këtyre smundjeve ne kemi në klinikën tonë, përpos disa ilaçe të cilat janë pak më të reja dhe të cilat mendojmë që do t'i kemi edhe ne së shpejti në klinikë. Si vend, tendenca është ngritja dhe si vend qëndrojmë në numër, krahasim me vende tjera, në total, ne kemi më pak se cili vend tjetër i Ballkanit. Marë parasysh edhe nëse krahasojmë me Malin e Zi, ku nëse dim që Mali i Zi ka 500.000 banorë, Kosova rrëth 1.500.000, ne kemi do të gati për gjyms numër më pak sa Mali i Zi. Dhe Kosova gjdo vit identifikon, si rastet të reja në klinikën onkologjisë, ose që lajmëron të ne dhe ne i regjistrojmë në kancerregjistrin e klinikës, rrëth 460 femra dhe dikun 4-5 burra, të cilët ne i trajtojmë. Edhe ky numër mund të jetë diqë më i lartë dhe ky numër është rritë nga viti në vit, për posë periudës e pandemisë, kur smundja ka pas, ose rastet lajmëron më pak, për arsye të masave cilët kanë qenë atëherë në fuqi, masave kur ka pas edhe restriksione dhe të shërbimin shëndetësore dhe po ka pas edhe hezitim nga ana pacientëve për marrjen e këtyre shërbimeve. Dhe si vend pra që ndrojmë më mirë, pra e që është akoma shqetësuese te ne është që ne kemi smundje të avancuara dhe kemi vajza të reja ose gra të reja, femra të reja të cilët lajmërohen me këtë smundje të avancuar dhe në ndër moshën 50 vjeçare.
Megjithatë këtë vetësimi i shoqërisë për kujdesin ndaj shëndetit dhe identifikimin e hershëm të rasteve të tilla vazhdon të jetë fakt përcaktues i trajtimeve të suksesshme për çka bëhet thirrje çdo ditë.